Mirë mi që është momenti që ndalemi pak tek moti pas përmbledhjes së Tokyo Tiranës. Letë kuptojmë pak në orën 8:04 minuta se si do tjetë parashikimi për këtë javë. Mirë mëgjes, i themi Akil Osmanit nga Meteo Alp. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, i mirë se u gjej. Akil, në thuaj pak si do tjetë kjo javë. Është dhe java e pare korikut, është fillimi e muaj, do të kemi korikun me temperaturat larta, kemi patur temperaturat larta javën që kaloj, fundi java gjithashtu. Çfarë do të kemi të re? Në fakt, kjo javë nis me temperaturat e larta, motë që ndrueshën, duke bërë që dita e sot me të ketë maksimume të cilat në rang teritori dhe të shpën shumë pra vlerave 37, apo në ndonjë zonë të izoluar të qarku dhe berati të shpën edhe në 38 gradë Celsius. Në orë të parë të mëngjesit kemi patur rritje të lehtë të temperaturave të ajrit, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të jenë regjistruar në 14-15 gradë Celsius. Pjesa më e madhe e territorit ditën e sotme do të jetë dominimin e qellimeve të paktën deri në orët e pasdites, më të fokusuara ato do të jenë përgjatë 10-10 bregdetare. Pjesa e dytë e ditës pasdite janë mbrëmja kryesisht do të sjellë dhe kalime të shpeshta të vranësirave. Vranësira të cilat, duke filluar nga dita e madhe të paktën deri ditën e njëjtë, do të jenë prezente në territorin shqiptar. Her pas here do të hapësojnë zhvillime duke krijuar mundësira për rreshje her pas here në formën e rrebeshëve. Do të jenë rrebeshët e shit më të fokusuara në zonat veriore, zonat lindore, por edhe ushtësira perëndimore her pas here do të ketë prezente rreshjet e shiut. Rreshjet të cilat në zonat veriore pritet që të jenë edhe në formën e rrebeshjeve të shoqëruara me ministuhi lokale ere. Mbetemi me motin e paqëndrueshëm ditën e martë, ditën e mërkurë dhe ditën e enjtë. Pas, duke filluar nga dita e premte, edhe të paktën deri në fundjavë, kemi një mot i cili do të jetë i qëndrueshëm, do të kemi intervale të gjata me qellime, kalime të shpeshta të vranësirave. Ditën e martë, duke qenë se do të kemi prezente vranësirat e dendura në orët e para të mëngjesit, do të kemi temperaturat të cilat në zonat malore, qytete si Peshkopia, Erseka, apo edhe Puka të luhatë rreth 15 gradë Celsiusit, ndërsa mes ditës sjellë rënje me rreth 3 gradë Celsius, duke bërë që maksimumet në rang territorit të rreth vlerës 35 gradë Celsius. Do të vijojë rënja e temperaturave të ajrit deri ditën e njëjtë, duke bërë që maksimumet në rang territorit të shkojë rreth vlerës 31-32 gradë Celsius, që do të jetë po temperatura pothuajse tipike për sa i përket muajit korik, por dita e premte për fat të mirë dhe të paktën për gjatë fundjavës presim rritje graduale të temperaturave të ajrit duke bërë që maksimumet sërish të rikthehen në vendin tonë rreth 36 gradë Celsius. Pra do të shkojmë deri në 36 gradë Celsius, thua. Këtë javë. Në fakt po, maksimumi në fakt pritet të shënohet në këtë fillim javë, pra dita e hënë shënon 37-38 gradë Celsius. Ditë mesjava e martë e mërkura e ndë sjellë rënje të temperaturave, rreshje shiu, her pas here në formën e rrebeshëve maksimume jo më shumë se 32 gradë Celsius, por duke filluar nga dita e premte dhe në vim, përmisohet moti, kemi më shumë qellime dhe kemi dhe rritje të temperaturave të ajrit. Ndërkohë nga ana tjetër, si jemi krahasuar me vitin që kaloi përsa i përket edhe fillimit korrikut? Në fakt, nisë korriku me pothuaj se temperatura disi më tipike për jashtuar dita e hëmë presim që kjo tërpytre ditë që të sjeli temperatura të cilat janë pothuaj se tipike, kemi temperatura maksimum e 32 gradë Celsius, prezente rreshje dhe shiut e pasër edhe pse do t'je në formën e rrebeshëve, por që do t'i kemi prezente, në ndryshim nga viti kaluar ku ka nisur një korrik intensiv me temperaturat e larta dhe me mod kryesisht ka e që me diell. E qartë, Kosovën, mirë do t'a kemi me temperatura? Në fakt, dita e sotme me temperaturat e larta, maksimum e rreth 33 gradë Celsius, kemi një rënje të tyre të temperaturave të ajrit duke filluar nga dita e martë të paktën edhe për gjatë deri ditën e njëjtë, dita e mërkurë, gjithashtu do të sjellë rënje të temperaturave të ajrit, maksimume që shkojë rreth vlerës 28 gradë Celsius të paktën deri ditën e njëjtë. Fundjava edhe për Kosovën sjellë rritje të temperaturave të ajrit. Kushtet e paqëndrueshme atmosferike do të na shoqërojnë edhe për Kosovën për gjatë ditës së martë, mërkurë dhe të njëjtë, duke bërë që rreshjet e shit aty të jenë edhe në formën e rrebeshëve, rrebeshët do të jenë më prezente edhe kryesisht përgjatë kufirit me territorin shqiptar. Pjesa tjetër e territorit o t'i ketë prezente rreshjet, por në sasira disi më të pakta. Okej, të falenderoj shumë, Hakil, si gjithmonë. Faleminderit ju. Faleminderit dhe muaj të mbarë dhe javë të mbarë për ty.